është skandaloz dhe edhe ajo e para me konfliktin Izrael-Palestin, ku tu tentu me nxjerr një farë balancimi në deklarat, o doli qesharake, dhe kjo e dyta ishte, përveç ishte qesharake në mënyrë se ishte shkruar, po dhe veç mesazh i cili është tentu me u dërgu ka qenë shumë i paqartë, apo kërkon ndërhyrje të SBA-s në Rusi, diçka të cilën... Jo, vetëm që ta kuptojmë, është problem individual apo institucional? Ne ishte një do të qatë dorejqe, po aty s'ka kohë lugari njëri. Dorejqe për të? Absolutisht, për kjo është mesazh i banal. Jo, është për një tweet. Aty, unë e kuptoj solidarizimin me atë që po ndodh në Bielorusi, është me rëndësi, është shumë e rëndësishme Kosova me politikën e saj të jashtme pas në një linjë me BE-n dhe me partnerët tonë strategjik, por nuk duhet me pas edhe opinion për gjithçka që ndodh në botë, sepse tek e fundit nuk mbaret prej Kosovës me ndihmarrje në nivele në kolarët bëjës, apo edhe më gjerë. Tjetra është, dhe më thënë, fakti që janë tërheqë ambasadorët është në regullë, sepse është shumë mirë me i tërheqë ndoshta se sa me pas ambasadorët të cilë nuk i besojnë dhe pastaj me hy në një marrëdhënie komplet me paranoj, gjë që mundet me i reflektu pastaj edhe marrëdhënie diplomatikit Kosovës me vendet ku këta ambasador kanë qenë. Problemi është që emërimi ambasadorëve të ri është problematik edhe merë ko. Tash nëse duhet me rekrutu, procesi rekrutimit merë shumë ko. Nëse veç ata tërheqë për faktin që janë në qelës politike dhe po i dërgojnë me qelës politikë prapë të njëtën, nuk është që ke bona e fa në ndryshkimit të madhë. Problemi është që ne kemi një gjendë pa ambasador në Gjermani, në Francë, në Hollandia, tre vendë kyqe, cilat miren vendimet në kolare të BE-s. Tash, na jemi me liberalizimin e vizave të cilë ne kemi një proces i cili kërkën angazhim bilateral pikrish në të tri vende. Në të tri vende na nuk kemi ambasador, nuk mundet ministria prej këtuit me i koordinu. Duhet ambasadori, duhet përfaqësuesi i Kosovës. Në anën tjetër është problematike me pase, për duke që asë nuk i kanë kuptu, halua mirë procedurat, veç në momentin kur i kanë fillu këtë televizion dhe kuptoj që është nevoja për reformë. Mi përna nuk kemi pas strategji për politik t'jashme. Unë nuk e di se qëfar ambasador edhe qëfar politik t'jashme kanë me udheqë ata. Tjetra është, do më dhënë, ne këtë prejtligjin i cili tash po më informojnë prej komisionit parlamentar që prejtligjin pas ka qenë edhe maherë të në diskutim, nuk është kur gjëri, nuk ka liqë për ministrin e punve t'jashme, cila është shumë marënësi më ushtu tash. Do më dhënë, po fillon me o bërë dhe reformat në mënyrë që shë kemi bërë reformat krejtë në Kosovë, pa një strategji dhe pa një objektiv të saktu me kur fillohen të reforma. Me lënë të vende nuk është mirë, edhe pastaj edhe dyta një element shumë rëndësishtë cilin e përvendi Adri është mini Shengeni, është nuk pa marë parasysh kja mbalazhote, levizia lirë është një marveshje cila është ty prej BE-s, qoftë mini Shengen, qoftë regional economic area apo levizia lirë në Balkanit, pse me që mesaje kaqë konfuzit e qytetare. E mbështesim, se mbështesim. Washingtonin nuk e implementojmë, se implementojmë, edhe në fund në shkruhet marvesha. Duhet me qenë të sinqert me publikon edhe me qytetarët. Veç kështu mundet me u rikthy besimi cilin e kemi humbur nda institucioneve.